Edicioni 8 i ekspozitës, e cila ka në qendër ditën ndërkombëtare të gruas, ka mbritur në Pogradec. Një ekspozitë ku marrin pjesë fotograf dhe piktor nga Ballkani dhe Europa, punime me anë të cilave përcjellin botën e vajzave në dimensione të ndryshme. Ekspozita ka mesazhe të forta, nisur edhe nga ngjarjet e fundit në Shqipëri. E vërteta është që këtë vit është më së aktuale dhe gjithë kohë kur ne kemi pas figurën e femrës në pozitë shumë të vështirë, për shkak të ngjarjeve tragjike që kanë ndodhur, është tamam zëri kësaj ekspozite. Bota e gruas dhe dashurisë shprehet mjaft bukur përmes pikturës dhe fotografisë. Kauzën që ne kemi brenda vetes, atë trazirën ose ndonjëherë nuk dim dhe rrugët që ne duhet të ndjekim dhe është një labirint i tërë që unë kam sjellë më të parë. Sot piktura ime prezanton dashurinë. Ngjyra e kuqe përfaqëson dashurinë dhe dy mjelmat që djegin dashurinë. Ekspozita përmbante jo vetëm piktura, por edhe fotografi nga disa vende të Europës, ku binte në sy edhe një punim me një autorje ruse e cila ka sjell vajzën me xhamadan dhe flamur shqiptar.